Përshëndetje, përshëndetje dashur miq dhe mirë se erdhët në studion e emisionit Pa Gjurmë. Jemi live këtu në Report TV, ku ditën e sotme ne do të sillim në fokus dy histori, do të flasim për dy persona të cilët rezultojnë të humbur për familjen e tyre, do të flasim për historinë e Toli Xhiaut dashur miq, një 55 vjeçar nga Gjinari i Elbasanit që fatkeqësisht ka humbur çdo lloj kontakti me familjen në datën 7 gusht të vitit kaluar dhe për pak ditë le të themi, ai mbush një vit që familja nuk ka asnjë informacion se çfarë ka ndodhur me fatin e Toli Xhiaut. Vetëm përpara disa ditëve gazetari im Cleo Bello ka udhëtuar në Gjinar të Elbasanit ku ka sjell një reportazh të gjatë duke marrë intervistë familjen e Toli Xhiaut. Kur ne kemi dhënë këtë intervistë të gjatë se çfarë ka treguar familja e Toli Xhiaut, si ai kishte humbur kontaktet me ta, çfarë kishte zbuluar dhe çfarë dyshon familja, ka mbritur një informacion le të themi sot për Toli Xhiaut që un dua ta ndaj me familjen, ku vllai i tij zoti Arben Xhiau është duke më pritur në një lidhje live pikërisht nga shtëpia e tij në Gjinar të Elbasanit. Por ditën e sotme unë do sjell në fokus edhe historinë e Fran Markut, 38 vjeçari dashurmiq nga Shkodra. Regjia do na ndihmoj dhe me pasaportën e Fran Markut, i cili ka humbur kontaktet me familjen janarin e vitit 2007 përpara disa viteve dhe nuk dije se çfarë ka ndodhur me fatin e Fran Markut. Edhe historinë e Fran Markut përpara disa ditëve ne e trajtuam në studion e emisionit Pa Gjurmë, ku vllai i tij Geg Marku tregoi detajet që dinte për të vllain, si kishte humbur kontaktet. Gjatë kohës që kemi qenë në transmetim, kam mbritur një informacion shumë i rëndësishëm për Fran Marku, uroj dhe shpresoj që të jetë ndezur një dritë jeshile ku vllai i tij Geg Marku ka udhëtuar sërish dhe pas pak do të jetë me mua në studio dhe padyshim unë sot do t'a jap informacionin dhe uroj të lidhemi live me dëshmitarin dhe pse jo të arrijmë në një adresë saktë të Fran Markut. Por e nis historinë e Toli Xhiaut, 55 vjeçari nga Elbasani, i cili fatkeqësisht kishte probleme shëndetit mendor, ai ka dalë nga banesa e tij para ditën e 7 gushtit të vitit kaluar dhe nuk dije se çfarë ka ndodhur me këtë 55 vjeçar që mbushet një vit dhe familja nuk ka një adresë asgjë për fatin e Toli Xhiaut. Kush është historia e tij? Ne do ndjekim një material që kemi përgatitur dhe rikthehemi në studio. Ky është Toli Xhiaut nga fshati Gjinari i Elbasanit, i cili për gati një viti rezulton i humbur për familjarët. Ishte data 7 gusht e vitit 2023, kur 55 vjeçari doli nga shtëpia për një shëtitje në orët e para të mëngjesit, ashtu siç bënte gjithmonë, por ndryshe nga herët e tjera, nuk u kthye në banesë. Familja kishte vendosur dhe kamera sigurie në shtëpi, të cilat treguan drejtimin që 55 vjeçari mori ditën e zhdukjes. Babai i tij rrëfen me detaje gjurmët e fundit të Toli Xhiaut atë ditën 10 gushti. Doli nga vloma aty, unë ishe të gëvesh, kë iku para me e, kë mrapa me makinë, se ku iku, nuk e di, a iku në Shkuki, a iku në Elbasan, nuk e di. Në ola tëpë, a i kom shiu kjo poshta e familje atje, e tha ishte ullur, tha, në rrugë, poshta, aty ishe poshtë në rrugë, i tha, shte o tolje, që u tha, do qova, më tha, edhe Andresa ati, jërbirë, ka qështë. Familja filluan me njëherë të bëjnë kërkime për 55 vjeçarin në zonën e Gjinarit dhe fshatrave për rreth, por asnjë gjurmë nga Toli. Filluam na që ta kërkojmë, kërkum ferra dhe kërkum fshatrat në fuqa, në lushje që e kërë nuk lëmë ven, as i gjë heqë, a pa këtu, një, a pa aty, as i fa gjë heqë. Në tarë në vojmë se të në vëdhla dhe motër, ama si në dy prindit dhe. Ne kemi shpirtin, helmë. Ne jemi përbërmi vit, jemi në gjinëzehe. Në zdimja. Babai e përshkruan të birin si një person i mbyllur dhe që nuk komunikon të shumë me familjen, a i gjendë të qetësi në ecjet e vetme në përfshat, ndërsa të regoi se nuk ishte hera e parë që Toli kishte humbur kontaktet me familjen. A ishte shumë i qeti, nuk ishte agresor. As për dvjeth, as për sel, as për shan, ati dhe i kalamari, këti i ti thoshte, qohu a i qoshe, a i kishe të keke ki. Kut ti vinte për marë, binte po është aty, unë bile s'kaloje me mushkët, po mos i thoshe unë qohu, i vinte mushka ka më bargët, po i thoshe unë qohu, se manë të veshë, se kishte problem për vare iqë. Para 10 vjetet e ca, aj vinte mas meje, mas baktivet, në malë, atje, atje rinë, edhe iku, na këtu, në drëstil, për i murë më dhonat, shumë shmejt, për gjetë dy, nejtë në dy javë dhe me zi, a shumë.
vetën ligat shushis në për të diu, primi shushis lartë dhe tje. Me të pyt, i bari, tha, unë i dhash bukë, tha, hajtë atje, unë kishtë të tufa, me dha, ishe gjatë verës, hajtë atje, unë të shëpë këshu këshu, po, tha, binde shi, gjerë pëqili, tha, këtu e kemi pa në tha. Në najti, për një viti, pret me sy nga dera me shpresën se një ditë djali do të kthehet në shtëpi. Do vjen vite se shumë mangj askur do vjen ruje të gjithë. Rësit edhe me lot për ditë. Edhe dyshoj. Do në shtëpi. Në një edhe hudë. Rështë. Gjysh më të rete, se së tash më. Ditën që u largua, Doli kishte të veshur një pal pantalona me ngjyrë gri të erët, një këmish me kuadrate, po në atë ngjyrë, dhe një palë këpucë në gjyrë ulliri, me vete nuk more as dokumentat e identifikimit, apo aparatin celular, gjë që e bën edhe më të vështirë, lokalizimin e vendodhjes së tij. Kjo është historia e Toli Shjaut, 55 vjeçari nga fshati Gjinari Elbasani dashumish, është dukur dhe nuk dihet çfarë ka ndodhur me fatin e tij, e theksoi prej datës 7 gusht të vitit 2023. Unë me njëherë në këtë moment do përshëndes vllain e Toli Shjaut, Arben Shjaut. Arben, përshëndetje nga Tirana. Arben, më dëgjon? Po, të dëgjoj. Përshëndetje nga Tirana dhe të falenderoj që të kam në këtë lidhje. Teksa po flisja me publikun dhe po prezantoja historinë e vllajt tuaj që fatkesisht për pak ditë mbushet plot një vit dhe ju s'keni asnjë lajm, asnjë informacion për Toli Shjaun. Ndërkohë, kemi asnjë lloj informacioni. Ndërkohë, ditën e sotme unë dua të jap një informacion, një qytetar teksa ka parë momenti kur ne kemi prezantuar historinë e vllajt tuaj, ka telefonuar me redaksinë e emisionit pa gjurmë dhe tregon se vllain tuaj e ka hasur, e ka ndeshur këtu në kryeqytet. Mendoj se vllai juaj mund të endet në rrugët e kryeqytetit, mund të jetë në një situatë rruge, por e vërteta ende nuk dihet. Një vit nuk besoj, po më gjithë ata se njeriu me shpresë jeton. Një vit që ta shohësh njëri 200 metra larg shtëpisë, mos e shohësh asnjë vend tjetër, është pak e trisht. Është shumë e trisht në fakt, shumë e trisht të kesh një person të humbur në familje. Po. Por, sepse nda, se për kishe i se të kishe larguar, diku në vend tjetër ndryshon dhe puna, por lash shtëpisë është pak shumë e vështirë. Vllai juaj ka pasur probleme të shëndetit mendor? Po normale që ka pasur, po nuk lëviste që ti të largoni nga ambjente, kështë në rrethë rrotull. Por gjithsesi, për shkak të problemeve që e ke pasur me shëndetin mendor, i pavedishëm për veprimet që mund të bënte, mund të ndodhë që është larguar nga fshati, nga gjinari, mund të kenë mbritur edhe në Tiranë. Pse nuk e besoni si informacion? Dhe me këmbët e veta nuk besoj se njëri unë sot nuk të merë njëri pa lek, edhe njëri që mund t'i edhe minë, të thotë, ku do shkosh, jo aji që është pak e vështirë kjo. I dashur Arben, unë sa herë kur e kam prezantuar foton dhe pasaportën e Toli Shjaut, për herë kam thënë që ai ka pasur probleme të shëndetit mendor, por çfarë diagnoze ka patur vllai juaj? Dhe për të pyetur si ka qenë gjendja e tij, pra nëse e pyet, a e tregon emrin, sjelljet e tij si kanë qenë në shtëpi? Po emrin e tregon, normal, ja? Mund ta pyesësh nga e e tregon. Kose të tjerë, pastaj, po, veti ati ishte vetëm kjo, të dilte, rrinte i shtrirë, përse dhe nuk rrinte i gjësore, një orë. Nuk ishte që të lëviz të fikë të merë në rrugë. Ishte era e parë, që a i doli nga shtëpia, po, dhe u largua dhe fatkesisht. Po, kjo është ndodhe, është era parë.
dhe fatkesish përmbushet një vit dhe nuk dije se çfarë ka ndodhur me fatin e ti, por ju nuk e besoni që ai mund të ketë përfunduar në kryeqytet, në Tiranë, mund të jetë në situatë rruge. Ju nuk e besoni këtë informacion, por gjithsesi unë në këtë moment e dua që një bisedë telefonike që ne kemi pasur me këtë qytetar, i cili ka treguar, gjithë bazohet nga fotot që ne kemi dhënë në ekranin Report TV, ai ka parë emisionin kur ne kemi qenë live këtu në Report TV dhe dyshon se këtë person e ka hasur në kryeqytet. Do qëndrosh aty i dashur Arben dhe e dëgjojmë të dy pikërisht të dëshmi. Para një muaji kum pa në bulevard dhe njoh si fytyrë atë person dhe ka qenë ul aty në hije me një qan me ca letka me ca gjona shkelë. Jo, 100% i sigurt kë. Kur e keni parë? Para një muaji. Në bulevardin, bulevardin i Tiranës, sa kuptoj vllai. Ku vjen nga stacioni i trenit, ku vjen nga Mezhoku ka një djathtë nja 300 metra, e kuptoj vllai. E sigurt. Po mirë, a ju arritët që të flisnit me të? Ja. Pasha ti se një se ka qenë ulje në tavolin ti me të pi kafe para i vitit dhe e maj me konfiksu si një, e kuptoj. Ma të një qanë me vej me këshu me letë kam shkri, me roba dhe më thonë një shkjeri, e kuptoj. Te ishte me i këmishme më shkur, në flokët me të lartë, dhe më thonë si me onë të lartë, o shorë gjina lej. Më njëja si e pasho situatë rrugë ishte. Dhe ka pas e degradim nga vjetë që pa ta parë. Fote pak si, e kuptoj, kuptoj se ishte me devjante, e kuptoj dhe. Fjerë komplejës e si në minë dhe të këtoj dhe, e kuptoj që ishte, ishte dhe i pa mirë majtë, dhe më thonë si një një, e kuptoj. Vjetë kure keni parë, të kënjëti vënd? Jo, vjetë ka pi kafe këtu në full bulevardit, kjo ure në ngurë, si thonë, që dhe në pasku qanë, e kuptoj. A ne parë që këmë të vëllin të vëllin ti me bilidhash dhe kafe, ndërsa ta shi ka një muaj gjysë, ose një muaj, muaj gjysë më tjetë, dhe më thonë që këmë pa në bulevard, e sigur kjo. Person që këmë pa në bulevard disa herë, për para dhe më thonë që pa interes, e kuptoj. Dhe ti bazojsh të bëjt fjalë për Toli Shaun? Ja i sigur që këmë pa dhe fotografi, po aty fotografi ka pas për të shkurtër. Nuk e di, zoti Arben, nëse arritë do t'a kuptoj e qartë qytetarin i cili po të rëgonte për një person që e kishte hasur për para një viti këtu në Tiranë, dhe për para një muaj gjysë, a i e kishte parë sërisht personin në fjalë, ku dyshon se është vllai juaj Toli Shiau dhe ka parë konkretisht e bulevard i ri këtu në Tiranë. A i të rëgon se fotoja që ne kemi dhënë ka qenë një foto me flokë të shkurtra, ndërsa sot a i kishte flokë më të gjata dhe kuptohet, ka kaluar një vit, po të jetë në situatë rruge, kuptohet qartë dhe gjendja se si mund këtë përfunduar, dhe i kishte me onde, thot flokët, ka përshkruar dhe çfarë rroba kishte pasur të veshur, por ka kaluar një vit dhe ne nuk e dim, do shta qytetarë të rrugës mund ta kenë ndihmuar me rroba dhe ai nuk mund të mbajë të njëjta rroba që ka dalë nga shtëpia. Nuk më falënderit për respektin ai zotëria, por nuk më ngjason kjo. Okej, nuk mund të jetë vllai juaj, e qartë. Bëhet fjalë për një person tjetër që mund të jetë në situatë rruge, por janë informacione që edhe duhen verifikuar, nuk duhen lënë pas dore. Normale, edhe këtë e thash, kur më qofë sa i, njëri, ka pirë kafe më tonë, dhe çfarë ka biseduar? Atëre, unë do t'japë numrin e këti qytetari në telefon, bisedat e ti kanë qenë të shkurtra, sepse personi në fjalë nuk ishte fort mirë nga ana e shëndetit mendor, a i tregoj pak për bisedën që kishte bërë, dhe thot që kishte probleme shëndetit mendor, dhe kuptohet që biseda mes dy personave, një me probleme shëndetit mendor, çfarë bizete mund të jetë bërë. Por, unë të premtoj Arben që unë do të vënd dispozicion numrin e telefonit të këtij qytetari për të folur më gjatë me detaje, për ta pyetur për fizikun, për të tjera detaje që gazetari nuk i ka pyetur dhe për të kuptuar nëse ka ndonjë ngjashmëri me vllain tuaj. Po. Por ju vetë çfarë dyshoni? Po dyshime tani, i thon një vit, që ky njeri nuk u pa as në një vend, as në një rrugë. Ky dy gjana ka, o, diçka i ndodhi, ose dikush e mori, dy rrugë. I dyshoni se ndoshta i ka ndodhur diçka e keqe me fatin e ti, ose mund ta kenë rrëmbyer dhe mund ta shfrytëzojnë. Edhe kjo mund të ndodhë. Edhe mund të ndodhë, edhe kjo mund të ndodhë. Nga kërkimet që keni bërë në teren, në zonën e fshatit ku jetoni në Gjinar, nuk keni gjetur asnjë gjurmë të tij. Jo, asnjë lloj gjurmë, asë si ta thënë, asnjë lloj. Neve si të thëmë kërkojmë, shpresojmë, por është pak e vështirë.
Mirë, Arben, më lejo të jap dhe njerë të dhonat e vllajt tuaj, me shpresën që gjithë ata që janë duke na ndjekur në këtë moment në këtë transmetim live, që dikush mund të ketë informacion, qoftë edhe banorët e fshatit ku ju jetoni në Gjinar, sepse ju pretendoni, ose më sakt dyshoni se ndoshta vllai juaj mund të jetë rrëmbyer dhe dyshimet i keni brenda fshatit, te banorët e zonës. Por është me këmbët e veta nuk është larguar. Kjo është tjetër gjë. Uroj dhe shpresoj që ai të jetë shëndoshë mirë. Uroj që informacioni që mbriti në studion e emisionit pa gjurmë të jetë një dritë jeshile dhe mos këndoj diçka e keqe me fatin e vllajt tuaj, por regjia vazhdimisht po jep pasaportën. E toli shout, dashumish, nëse e keni parë këtë person që po shikoni në ekranin tuaj, quhet Toli Shau, është nga fshati Gjinari i Elbasanit, ka humbur zhollë kontakti me familjen e tij që prej datës 7 gusht të vitit 2023, aktualisht është 55 vjeç dhe fatkeqësisht ka probleme shëndetit mendor dhe vllai i tij Arbeni po tregon se ka qenë në gjendje të tregojë vetëm emrin dhe vendi nga ishte. Ndërkohë Arben, u ndua ta mbyll me një mesazh që ndoshta i drejtohesh dhe ti teleshikuesve të Report TV, ata që mund të di diçka për vllain tënd. Ta. Roj. Më të mirën, a i që më të bëjë pasen. Të falenderoj Arben, dhe për çdo informacion që do vido, vetëm i bashkë në kontakt. Falenderoj. Mirë, dashumish, me shpresën dhe besimin që mund të marrim informacione për 55 vjeçarin i cili fatkesisht ka probleme të shëndetit mendor dhe i pavedishëm për veprimet që bën, ne nuk e dim situatën në të cilën ai ka ngelur, mund të jetë situatë rruge, diçka e keqe mund të ketë ndodhur me fatin e tij, mund të jetë rrëmbyer si shta vllai, e vërteta nuk dihet, ndaj jemi në këtë studio, në këtë transmetim live që dikush e di të vërtetën, qoftë dhe anonim, të telefonoj redaksinë e emisionit pa gjurmë. Unë e premtoj që çdo informacion që vjen për personat të humbur, ne nuk do bëjmë publik emrin, apo nga e marrim informacionin, për ne është e rëndësishme të ndizet një dritë jeshile për të gjitha ato familje që kanë personat të humbur. Nga Toli Shau, në këto momente do të vazhdojmë historinë e Fran Markut, sot do të përcjellim dhe lajme të mira dhe për 38 vjeçarin Fran Marku, uroj dhe shpresoj që edhe për familjen Marku nga Shkodra të ndize sot në studion e emisionit pa gjurmë një dritë jeshile, pasi i riu i asaj kohe, i riu i vitit 2007, sepse sot Fran Marku i bie 38 vjeç, u largua nga shtëpia pas ditën e një dite dimri, janari, të vitit 2007 dhe drejtimi është i paditur. Prej asaj dite nuk dije se çfarë ka ndodhur me fatin e Fran Markut, vetëm në momentin që ai është larguar i ka komunikuar kunatës së tij që do të shkoj larg dhe nuk do të njoftoj qoftë për disa vite në familje, por nuk i ka dhënë asnjë lloj adrese se ku do të shkonte. Jeni duke parë foton e tij, por ne do ndjekim material që ja kemi dedikuar Fran Markut, momenti që vllai i tij Geg Marku ka qenë me mua në studio vetëm për para pak ditëve dhe do të ftojë në studio edhe zotin Geg. Fran Marku është i riu nga Shkodra, i cili rezulton i humbur që prej vitit 2007. Nga fshati Fin, i vau të Dejës, Frani sapo kishte mbaruar 8 vjeçaren dhe qëndron të asa kohë në shtëpi për të ardhur në ndihmë prindërve në punët e përditshme. Ishte viti 2004, ku njëri prej vëllezërve, i cili jeton në Itali, Ndreca, vendosi ta marrë me vete të vëllan, Frani, në Pavia. Frani punësoj në një fabrik të përpunimi të lëndëve drusore dhe punon aty për afro 3 vite. Kontaktet me familjen i kishte të regullta. Ajo që e pengonte qëndrimin e ti të gjatë në shtetin italian ishte mos paisja me dokumenta. Në gusht të vitit 2006, Frani dhe Ndreca kthehen në atë dhe për të bërë dasmën e këti të fundit. Pasi bën dasmën, Ndreca dhe bashkëshortja e ti rikthehen në Itali, ndërsa Frani vendos të qëndroj në Shqipëri. A i vendosi të nisej në Volos të Greqisë në fund të shtatorit, ku qëndroj për afro 3 muaj. Afrimi festave të fund vitit bën që Frani të kthehet në Shkodër për të festuar me familjen. Askush nuk i dinte planet e ardhshme të 38 vjeçarit, derisa i pati pohuar kunatës së tij se unë do të ikin në një vend shumë të largët, ikën e kam 100% të sigurt, por të lutem, mos i trego familjes derisa unë të shkoj. Familjarët kujtojnë se pak pas kësaj bisede, ndërsa ishin në shtëpi së bashku, Frani i bie telefoni dhe flet gjatë me një person të panjohur për afro një orë. Nga pasditja, rreth orës 17, Frani është parë të dalë nga shtëpia, por lë telefonin dhe në sirtar nuk i kishte marrë as parat,
ishte nisur i veshur firmato dhe me vete kishte marrë vetëm pasaportën e tij. Kjo ikje e çuditshme ka mbetur në kujtesën e familjarëve si një mister që la pas frani, që nga ajo ditë familja nuk ka as informacion lidhur me vendodhjen apo fatin e Fran Markut. Shokët e tij dinë të thonë vetëm të vetmin detaj, atë se dëshira 38 vjeçarit kishte qenë gjithmonë të shkonte në një shtet të largët, emrin e të cilit nuk e mësuam kurrë. Kjo është historia e Fran Marku, dashurmish, 38 vjeçari nga Shkodra dhe do të vazhdojmë në minutat në vijim me historinë e tij, por unë më njëherë dua të ftoj vllain e Fran Markut, Geg Markun. Përshëndetje dhe mund të vini në studion e emisionit pa gjurm. Përshëndetje dhe mirë se erdhët. Për pak ditë jemi takuar shpesh në studion e emisionit pa gjurm dhe uroj që ditën e sotme të kesh këmbën e mbarë. Faleminderit. Besoj që jashtë kuintave teksa prezantoja e dëgjove që kam mbritur një informacion. Do zotit jetë diçka. Unë do t'a jap live informacionin dhe uroj që dëshmitari që neve na ka telefonuar ditën e sotme të flasi live dhe me ju, por përpara se regjia të bëj gati këtë informacion për vllain tuaj, dua të të pyes disa detaje që ndoshta në emisionin e kaluar nuk i dham shumë rëndësi. Momentin që vllai është larguar, ai ka thënë kunatës së tij, vetëm asaj ka treguar që do iki. Konkretisht, çfarë i ka thënë? Do iki dhe s'do kthehe më? Po tani ajo s'ka qenë një bisedë e përfunuar se çka kanë diskutuar, vetëm se i ka thënë nesër nisim. Po, ikjen i ka thënë kam 100%. Pra, bëhet fjalë për bashortin tuaj. Vetëm me atë e ka ndarë sekretin, që i ka thënë. Nesër unë do iki. Unë do iku nesër, i ka thënë, ikjen e kam 100%. Për larg do iku, po asnjë lloj informacionit nuk i ka dhënë së përku. Sepse ti e përshtypjen i dashur Geg që do iki dhe ikjen e kam 100% të sigurt, do të thotë që vllai juaj i kishte bërë gati të gjitha për këtë udhëtim që do merrte. Po normalisht që do t'i kishte bërë, sa s'kishte ndonjë tjetër arsye i përderisa ka thënë on do iku për larg. Dhe kur bëhet fjalë për larg, do ti e përshtypjen që jashtë Europës. A ka pasur ëndra për të shkuar në kontinente të tjera të largëta? Australia, Amerikë. Unë thash edhe rollin tjetër, nuk e unë çdo gjë që mund të famë është vetëm me hamenje, se unë nuk kam diskutuar në herë me te. Jo, e qartë, sepse ti ke qenë vllai më i madh. Po, po nuk e kam diskutuar, unë nuk e di, vetëm me unë jam shumë e sigurt që pas humbjes së vllait, ju gjithë familja keni folur. Na gjithë kena folë, kena hamensu, kena dhonë menimet tona, se kush ka halë, gjithë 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 diskutën, po vetëm kemi diskutu, po diçka që kena gjithë diçka konkrete, s'kena posë që me gjithë. Kur se din njeri ju se për ku po njësët dhe qëfar adreset ka, kur se tje pas një loj shansi të thotë, po më njësë për shamu Gega, jam lidhë me Gegën edhe dhe të njësin aji. A i s'ka thonë asë një loj destinacionit, një adres, vëndin, shtetin, ku do shkonte? Jo, dhe ma keqe edhe se kush po e një mund të për ti kur nuk e ka thonë, a kuptën? Apo me kë personat të tjerë do largohi? Po, do largohi. Si do largohi dhe qëfar rrugë do ndishte? Nuk ka të rguar asë një loj detaj. Asë një loj detaj. Por, ajo që mua më bën përshtypje, duke u bazuar nga informacioni që pas pak do da japë, dhe gjithnjë me shpresën që a i ka shkuar në vëndin ku dëshironte, është ndoshe mirë, ndodhe diku, por qëfar e pengon të kthej kokën pas dhe të kontaktoj me familjen e ti që la? Varet rrethanat e punës që ka njësë me banë, aty vetëm aty të dishajun, nëse a i dënë zoti dhe është gjallë dikun, a i vetëm ka dy gjana, ose është në burg dhe s'munet me komuniku, ose ashtu marrë me një punë që dënë të amajtë mshetë, dënë të rinë... Një punë të jashtë liqme që zdo... Një punë të jashtë liqme, së djetër gjatë që si ka mundësi një njeri të largohet dhe mos lejmërin pakten ata dy personat që e kanë siel njët, pakten ata dy. Do t'i kishtë lejmëru. Nëse dënë zoti dhe është gjallë dikunej, ose ka përfënu në një burg, ose ashtu marrë me nëj punë që... Dhe janë plotë 17 vite. 17 vite, janë 17 ditë, jo 17 vite, janë shumë. Këtë drejtë, shumë janë 17 ditë dhe jo të mendojë 17 vite. A i është 38 vjetë dhe ka qënë shumë i vogël, kur ka ikur nga shtëpia.
I dashur Geg, ne të të rritëm sot në studio për të komunikuar informacionin. Për para disa ditëve, kemi qenë të dy në transmetim live, kemi qenë në fokus historin e Fran Markut dhe teksa ju keni bërthirje qytetarve që kushdo që mund të njoj vlajnë të më ndihmoj me informacion, një qytetar na telefonoj. A i na tregoj se vlaj juaj ndodhej në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në momenti që e dëgjova Shtetet e Bashkuara të Amerikës, më njëherë kujtova që ai ishte shprehur në familje do shkoj shumë larg. Zotëria dha shumë detaje që përputheshin me vllajin tuaj. Unë kam bërë një bisedë të gjatë telefonike me qytetarin, i cili kishte jetuar prej vitesh në Amerikë dhe bëhet fjalë për New Jersey. New Jersey dhe Michigan, që të ketë jetuar vllai juaj në këto dy vende. S'dua që të qëndrosh ende në ankth, sepse e kuptoj që do të dish më shumë informacione. Ne do kthehemi të dy nga monitori dhe unë do shfaq një bisedë disa minutësh, le të themi që kemi përgatitur ditën e sotme, që unë kam pasur vetëm me këtë qytetar, me shpresën që ai sot është duke na ndjekur dhe unë dua që ju të flisni live me atë qytetar, sepse është plotësisht i bindur që ai ka takuar vllain tuaj, Fran Marku, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Regjia le të na ndihmoj. Unë jam nga Malshia Mollë, po kam jetuar në Amerikë. Jo, nën vjetë dhe janë 4 vjetë në Kanada, e jam tash 6 vjetë në Shqipëri. Më mbali për shtypje ato që tha i vaj, Gega. Kur je takuar me Fran Markun, çfarë viti? Jam takuar me Fran drejtën po kam puni shtatori 2008. Shtator 2008 në çfarë vendi? Në Michigan. Në Michigan, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Bashkëndimi ishin. Nuk e aty vjetë nga italian në bujnë, atëherë kam hapë kompani temë. Shkolla vetë në mari punëtor, kishe me lëjë shpi ashtë. Po? Aty një kafe, kishte një për glores. Atë kafe, aty afër të dësanit, si do shme e ble bujnë. Dhe më zota e shqiptari që e mona, për e mërë zota e këtë në konsë, të thëmë, aty në të lëkë. Po, thëmë po sëndë. Një e ka shvajtën e të dhe, e rrë aji. Pra, ju keni marrë edhe Franin, në atë kohë në punë? E ka marrë Franin, ka gjenë vite martë, një nënë që ka gjenë. Gjatë kohë që e ka ardhë të kju të punoj, ju keni folur, pra, a ju ka pohuar që quhet Fran Marku është nga Shkodra? Fran Marku, më gati, kam punuar në Itali, kam marrë në Amerikë, ati... Sa kohë kishtë a i që kështë të mbritu në Shëba? A i kishtë, në shafë. Duke i mua ja i vetë kishe që kishe arë, kishe përrua në New York të konde me të plaka me italian, atë e kishe arë me që këtë të ishte martu vlaj. Tëtë, ishte bërë një dasëm në familjen Marku, ishte martuar djali i shtëpisë. Në ditë kërë e kam përnua ka ngresia të tre muje, se më gati qyre, shtore, e kam përnua nga modja të e shtunjën. Në mua, nga një mirë i kërë një kushën. Për afërsisht, zotri, sa vjeç ishte ky person që dyshon ti se është Fran Marku që kërkohet në studion e emisionit pa gjurëm? Në tam drejten, nga i 23-4 vjeç, se e kam pyrë, se nuk e majmë nëmë se ka vitet. Përveç ati takimi, e ke takuar në njëherë tjetër në Michigan? Pa, parë dhe mua, parë dhe me kam marrë vjetën masin, e këta shtungën aty i shtiri është, të eri shtungën, bashkë në atë shqiptan vjetën. A shqiptari ishte nga nera, orizim me nga dukazimi i shkodës. Po. Ishte student atë i kishtarë me bëjë studinë. Po apunu me mua që shtrunës, më po afatë thane, e kam intervjisën në New York. Ishte me lanë intervjisë. I kam lanë për 5 ditë, po? 700 dolarë. E kuptova. Kjo është era e parë dhe e fundi që e takuar me Franin në Michigan. Më pas, ke patur kontakte? Me 23 kam kaluar në Toronto, në Kanada, se s'kishe letra. E kuptova. Mora djali në legion e kaluar, kam nga i 3 vjetë, 8 mujë në Toronto. Zotri, unë të falenderoj që më telefonove dhe më vekte informacion ka ishtë rëndësishëm për Fran Markun. Unë sot në program do kem tëftuar vllajin e Franit. A mundem t'ju telefonoj dhe të flisni dhe me vllajin e Franit pasi ke ndezur një dritjeshile pas 17 viteve që ai ka humbur? Po
Përse krimë ara... Geg, e dëgjove qartë këtë qytetar, i cili të regon se një vit pas humbjes së vllajt tuaj janar 2007, a i flet për vitin 2008, a i ka punësuar në Michigan dy shqiptarë, një nga Lezhë, student, dhe Fran Markun, nga Shkodra, për disa ditë që i ka marrë në ambjentet e punës së vetë. A i është i sigur që është Fran Marku? A i të rëgjë disa detaje që lidhen me historinë e familjes tuaj. Unë e pyeta që çfar bisede tjetër fole me Franin, a i kështë të rëgjuar se kështë që në Itali, kështë që në Greqi, dhe për para se të vite në Amerikë, kështë e martuar vlajnë. Pa, dhe e në gjohë. Ju keni pasur dasëm, atë ko është martuar vlajnë juaj. Regjia do në bëjnë këtë momente, gati lidhen telefonike për ta pasur këtë qytetarë, dhe unë duaj që ti live të flasësh me qytetarin, për më shumë pyetje, detaje që do të zbulosh, gjithje me shpresën që personi që ne po diskutojmë sot, tjetë vllai juaj, e uroj me zemër që tjetë Fran Marku, ai që flitet që në vitin 2008 ka qenë në Michigan. Atëre e përshëndes telefonatën, përshëndetje! Përshëndetje! Të falenderoj që të kam në këtë lidhje telefonike dhe sot në studio jam me vllain e Fran Markut, Geg Markut, i cilis u emocionua teksa i tregova informacionin që ne folëm bashkë. Geg, mund t'i flasësh vetë qytetarit dhe t'a pyesësh për vllain. Po, përshëndetje zotni. Përshëndetje, më të mira. Falenderoj një herë për informacionin. Falenderoj jashtë masit. Dhe uroj që ti jesh mirë gjithmonë dhe të kesh edhe familjen mirë. Dhe ju t'jeni mirë. Po. Unë, si që e ke njek edhe vetë emisionin atë ditë, unë kam probleme 7 vjetësh që e kërkoj Franin. Do t'lutësha shumë, nëse ke mundësit një mojsh atje ku ke taku dhe ke pas se përderi sa ke jetu në atë vend ku e tha që e ke taku Franin, mund të kesh edhe njerës që vazhdojnë prap tjetojnë atje dhe nëse ke mundësi të marrësh në një informacion prap, a vazhdojnë të egzistoja ideal që tha... A jeton ende, pra, në Michigan, aty ku ju e takuat? Unë kam takuat në 2009 në kafoni i shtatorit, në Michigan. Pa. Do të kërkoj një informacion unë tani, se ti je në bazë të gjunës jenë nga malësia male, kuptoj? Po, për i malësis male jam. Po, i në rumje. Franin atë ko, ma mërmenja nuk, me qëfar dialektit e ke përshkru Franin që t'ka fol? Një dialekt që keni ju ma. Jo, tëshë unë mund të kemë në rrujfje dialektin, se unë jetoj ka vite që kam edhe një punë Shkodrë dhe jam në kontakt më Shkodranë qdo ditë. Por Frani nuk ka folë Shkodranë që ma mërmenja atëhere. Prit. Pa. E di, vëzhuën të uaj burë që më ka thonë, këna rape i vigu dhe i këne që unë bërdi se ka përnua ja dhe mua. Të ka thonë Frani 100% se këna rape i vigu të më bërdiqë? A i pak flisht e burë, pa unë ka kene marrë dhe e ma i mendë, ka përnu dhe të shumë me mua. Shua marrë i punëtor të i kafe. Po, të një gjova shumë mirë. I kafe shqiptare, e burë atë punëtore më zotë, a për marrëm edhe i shëtë, a duhet që amë të punua, i shëmë vajtë, i shëmë vajtë, a ti nga punua në duaj. Po, sa kam punua në Italije, kam punua në New York, më sa ja që tre muaj. Barë ka përnu me mua dhe rritë shtunën. Këna përnua, këna lyhe i shpija është 93. Edhe... Jo të shtunën së më kërë a i lezhjani. Por kam përnua me... Me Franin. Pa. E, më falo, Deta. Po, pa tjetër. A ishte Franin atë... Se në bazë të informacionit që jep ti, Franin do të ketë pas një vit e gjysë që ke taku masi është largu. A i kishte flok të gjata prap Franin dhe mjekren për para, apo... Jo, s'kishte mjekër, flok të kishte shkurtuam. I kishte shkurtuam? Jo, i 24-5 vjeç, e të qka moj menë, se... Pa mbarë sa... Dhe pasaport italian, unë e kam marrë sa në New York, në kam jetua në Brëndës, kam përnua me italian. Si të tha, kam marrë me pasaport italiane?
Po, e shtu më tha. Frani, atëherë, më varet nëse ka gjithë në i gjanë falsë, se Frani s'ka patur pasaport italianës. A të tregoj për familjen e ti? Ka mbarë me pasaport italianën, tha. Por në regullë, mund të gjithë... Por, a të tregoj për familjen e ti, më banë më ndo një detaj? Ajmë, i tha që se e daloshe në dialekt, se nuk flishtë si fletë kuj vlaj, po flishtë i fjenë në gjuhën e asaj zonë sa nena. Por unë jam e sigur që ti e ke pyetur për vend lindjen. Ta bëri dhe vllai këtë pyetje, po ta bëi dhe unë për siguri. Ti e ke pyetur nga cili vend i Shqipërisë je. Besoj dy shqiptar ku takohen jashtë dheu dhe kaq larg Shtetet Bashkuara të Amerikës, gjëja e parë nga je pyesin. E ke pyetur nga cili vend je? Nga je, jam sa për Shkodrën. Po pyetën Shkodrën për Bishë, jena Tram, sa për Vigut. Pa, aty është vendimi. Nëse ai ta ka dhënë një atë informacion, është 100% se është ai. Pra, aty se... keni banuar. Po, po, aty banojmë, në Vig, kena banuar në Vig dhe pra, kemi ardhur në Bardhic. Vendi që ka thënë se ku jeton, emri ndri emri, Fran Marku. Nuk ka Fran Mark tjetër në zonën e Baçallëkut dhe të... Ai është, po? Është në fotografi në shtyrë, më ka morë me një afil, se ka si që i këtë shtyrë e një të ikon. Unë të falenderoj, si që rrisht, që nga telefonove dhe nga dhe një informacion, dhe zë një dritë e shile. 99% a kenë që ka përnu me mua testit. Më lejoni që numrin tuaj t'ja kaloj zotit Geg që ka në studio që dhe pas kuindave të flisi me njëri tjetrin, ndoshta gjendet mundësia në përmjet një shqiptari tjetër në Michigan që mund këtë pasur në ato ko kontakte me këtë person, me emrin Fran Marku, që dyshohet se është Fran Marku që ne kërkojmë në studio, por detaj që mund t'i flisi pas kuindave me familjarë, shu që të përshëndes dhe t'falenderoj. Falenderi të shava, atë gjëva, mire, lidhëni me ta që mund... Zotnit për shnesë dhe unë dhe të falenderoj shumë. Falenderoj. Mirë, Geg, do të kaloj me njerë numrin e qytetarit për të folur në shumë detaj, por besoj ka ardhë momenti për të bërthire gjithë shqiptarve në Amerikë. Tashmë, një dritë jeshile është ndezur, gjurëm që në vinë nga Shtetë Bashkuat Amerikës dhe dyshoj që Fran Marku jeton në Shtetë Bashkuat Amerikës, dim që në vitin 2008-2009, fillim 2009, a i ka jetuar në Michigan, mund këtë lëvizur nga Michigani ka vajtu në vënd tjetër në nuk e dim, a i kishtë që në New Jersey në fillim, nga New Jersey ka vajtu në Michigan. Do shta vazhdojnë tjetone e ndë aty, apo ka lëvizur në një shtetë tjetër, kjo nuk dihet. Odeta, unë të thëmë se unë jam optimist se ki zëtëria është edhe në moshë, duket se është nuk është një moshë që mund të si interesant të ishte lidhë me tjep të një interformacion tjilë. Të kuptoj. Ti duket se është moshë moshë e malë dhe një moshë pjekur dhe nuk i intereson këti t'jape të marrin t'jape një informacion. So, unë t'auroj me zemër që ti jetë Fran Marku. Unë duat ju bëjthirje në këtë momente gjithë shqiptarve që jetojnë në Shtetet Bashkuat Amerikës, të da shumish në ditën e sot me kemi s'jel në fokus historinë e Fran Markut nga Shkodra, ku pak minuta më parë një dëshmitar nga të regoj se Fran Marku ndodhet në Shtetet Bashkuat Amerikës dhe ishte i sigurt që i kështë takuar dhe kështë punuar për një javë me Fran Markun në Michigan, rreth vitit fund 2008, fillim 2009, ju bëjthiri ju të dashumish, kush e nje Fran Markun, kush ka informacion, është i lutur të lidhet me studion e emisionit pa i gjurëm, ndërkohë që regjia vazhdimisht për nëzirë foton e ti, ka qënë një 20 vjeçar ku mbi kontaktet me familjen dhe dyshohet se po në atë vita i kanë mbritur në Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe kanë kaluar 18 vite që familja nuk ka asnjë adres. Kush e nje, mos e hezitoj të lidhe direkt me redaksinë e emisionit pa gjurmë, vazhdimisht ja kontaktet tona, ne kemi dy numra në dispozicion, një numër fix dhe numër celular që ndodhet poshtë ekranit tuaj, por mund na shkruani dhe në faqen tonë Facebookut pa gjurmë report të bë. Geg, nëse është kështu dhe e uroj me zemër të jetë kështu dhe kam besimi që edhe emisioni sotëm do na shërbej, do na sjellë të tjera informacione nga kontinenti i largët, nga Amerika. Është ndezur kjo dritë jeshile, do të vazhdojmë verifikimet me shpresën që do gjejmë një adresë të vllait tuaj. Nëse ai është shëndoshë mirë dhe ndodhet në këtë kontinent, unë dua sot në emër të familjes t'i drejtohesh pikërisht Franit. Tani e kam edhe më të vështirë t'i drejtohem, po do të mundohem. Nëse Frani është gjallë në anë ose dikush që po shef këtë emision, do t'i lutësha me gjithë zemër i herë që ai njeri të shkojnë të matë kontaktojnë atë njeri, pak të të mi marë një fotografi, një fotografi të në anisin, një fotografi në studion tënë.
Për ta verifikuar. Ta verifikuar vetëm një fotografi që ta di se sa do që të jetë transformuar frani dhe të ketë ndryshuar prapë unë do ta njoh 100% se do ta njoh. Do t'i lutesha me gjithë shpirt atyre njerëzve që mund ta kenë kontaktu dhe kontaktojnë dhe mund të jetë në atë zonë ku na tha zotëria, vetëm një fotografi të na i bajnë dikush dhe të na njëse këtu në studio dhe marën gjdo gja mëllë, gjdo kapitulli asaj. Ne do të vazhdojmë tashmë investigimet GEG dhe do mbetemi bashkë në kontakt për gjithë shka. Unë të falenëroj shumë. Dhe unë të falenëroj dhe falenërojmë gjithë qytetarë që na ndimojnë. Shumë faleminderit së dhe. Faleminderit GEG, faleminderit. Mirë dashumish, me historinë e Fran Markut, ne kemi ardhur në fund të kësaj pjese parë, do të kalojmë në një hapësirë reklamash, rikthehemi sërish bashk live. Mirë, jemi rikthyer në pjesën e dytë të dashumish dhe në këto pak minuta që më kanë ngelur, do të vazhdoj me të tjera histori, do të prezantoj pasaporta televizive, histori që janë trajtuar gjatë gjithë sezonit të këtij viti 2023-2024 këtu në studion e emisionit Pajgjurmë, familjarë të cilët na telefonojnë çdo ditë dhe na kërkojnë që t'i japim pasaportat e fëmijëve, vajzave të tyre të humbura me shpresën që mund të merret ndonjë lajm dhe informacion. Do nis me pasaportën e Lirie Pjeçit, një 30 vjeçare, në vitin e largët 1995 dashumish, që humbi çdo kontakti me familjen për para 28 viteve nga Korça dhe nuk dihet se çfar ka ndodhur me fatin e Lirie Pjeçit, që jeni duke parë në këtë moment e pasaportën televizive, foton e saj, ka qënë vetëm 30 vjetë shkuru largua nga Banesa. Lirie Pjeçit është nëna e tre fëmijëve, e cila pas divorcit la tre fëmijë tek Banesa e prindëve të saj dhe u largua në drejtim të paditur, duke mos telefonuar dhe duke mos dhënë asnjë adres. Kush është historia, çfar dyshojnë familjarët dhe konkretisht të djali saj, i cili sot është shmadore, ne do ndjekim të material dhe rikthehemi në studio. ...29 vite nga zhdukja Lirie Pjeçit, familja ende në kërkim të nënës së tre fëmijëve. Liria është fëmija i parë nga 5 fëmijët e familjes Pjeçi nga Kavaja, jeta e së cilës ndryshoi kur u martua me Haki Shalën. Ai u shtronte dhundaj të shoqes për shkak të xhelozisë, edhe me ardhjen në jetë të tre fëmijëve, sërish dhuna ishte prezente në familje dhe si të mos mjaftonte kjo, i shoqi nisi të kishte edhe një lidhje paralele. Këtu përfundoi gjithçka dhe Liria vendosi t'i drejtojë gjykatës për divorc, u vendos që dy fëmijët e parë t'i merrte bashkëshorti, ndërsa vajza e vogël të jetonte me Lirien, nënën. Fati kishte rezervuar të papritura për Lirien, e cila pasi u nda nga i shoqi vendosi të largohej drejt Korçës së bashku me vajzën, ku nisi një tjetër marrëdhënie me një tjetër person. Nga këtu nisi edhe misteri i zhdukjes së saj. Ndërsa jetonte në Korçë, Lirie si erdhi një telegram nga kunati i të vëllait, Flamurit. Tre ditë më pas, ajo mori vajzën të cilën e dërgoi tek prindërit në Shkallënorë të Durrësit. U pohoi se do të kthehej për 10 ditë për të marrë vajzën. Me ikjen e saj dhe me kokën pas, Liria nuk u kthye më që prej vitit 1995. Prindërit kontaktuan me djalin Flamurin, ku mësuan se letra ishte dërguar Liries nga kunati i tij dhe se për largimin e saj kishin ndjeni dy vëllezërit e bashkëshortes së Flamurit. Kunetërit e këtij të fundit e kërcënuan me jetë Flamurin që kjo çështje të mbyllej. Ndaj dyshimet e familjes mbesin pikërisht aty. Kohë më pas një fëmijë u pohoi se e kishte parë Lirie në Milano të Italisë dhe se pasi e kishte thërritur në emër, ai ishte larguar më një herë. Që nga ky episod asgjë nuk u mësua kurrë për fatin e Lirie Pjeçit. Mirë, kjo është historia e Lirie Pjeçit, dashumish 58 vjeçarja që ka humbur çdo kontakti me familjen në vitin e largët 1995 dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e saj në këto 28 viteve. Kush ka informacion, kush e njeh Lirie Pjeçin, le të lidhet qoftë anonim me studion e emisionit Pajgjurmë. Unë vazhdimisht jap kontaktet tona, ne kemi dy numra në dispozicion, një numër fiks dhe një numër celular që ndodhet poshtë ekranit tuaj. Nga historia e Lirie Pjeçit do të kalojmë në një tjetër histori, do të zhvendosemi në fshatin Velç Çan të Pogradecit, do të jemi në kërkim të Bilal Hykos dashumish, një 38 vjeçar që ka humbur kontaktet me familjen në 7 nëntor të vitit 2011 dhe kanë kaluar 13 vite dhe ende familja nuk di se çfarë ndodhi me fatin e Bilal Hykos, i cili u nis për të shkuar në Maqedoninë e Veriut për të punuar punë sezonale 3 muaj dhe nuk u kthye më. Do ndjekim materialin që kemi përgatitur dhe për Bilal Hykon dhe rikthehemi në studio. Në ditën e tij të lindjes më 7 nëntor, kur mbushte 25 vjeç, Bilal Hyko nga fshati Velçani Pogradecit zhduket pa lënë asnjë gjurmë.
duke lënë pas bashkëshorten dhe nënën në shtëpi. E reja e cila kishte vetëm 2 javë që kishte ardhur nuse në shtëpinë Hyko, e priti vetëm 5 ditë Bilalin dhe vendosi të largohej duke vazhduar jetën e saj. E vetmja që e prete dhe sot e kësaj dite atje ku e la, tek dera e shtëpis është nëna e tij, zonja Diturie. Ajo kujton fare mirë atë mëngjes kur e përcolli pa dëshirë drejt shtetit fshinj. Nëna donte t'i festonte ditëlindjen, por 25 vjeçari donte të emigronte për një jetë më të mirë. Prej asaj dite, askush nuk e pa. Prej asaj dite, asnjë informacion. Prej asaj dite, ai u zhduk për të mos u kthyer më kurrë. E vetme dhe në mosh, nën Dituria ju drejtua policisë ku pas denoncimit, mësoi se ai kishte kaluar kufirin dhe ishte futur në territorin e Maqedonisë së Veriut. Nuk u mësua me kë udhëtoi dhe në cilin qytet qëndroi. 6 vite pas humbjes, në vitin 2017, erdhën lajmet e para në familje, se ishte parë në disa fshatra të Gostivarit dhe Shkupit. Kjo bëri nënën të merrte rrugën me shpresën se do e takonte të birin, por jo, fatkeqësisht nuk gjeti asnjë gjurmë të tij. Denoncimi u bë edhe në Maqedoni, ku fotot e Bilalit, sot 37 vjeç, janë shpërndarë edhe në stacionet policore të Gostivarit dhe Shkupit. Dyshimet janë të mëdha se ndoshta diçka i ka ndodhur, apo dikush mund ta mbaj peng dhe shfrytëzon. Bilal Hyka ishte një djalë i urtë dhe shumë punëtor dhe sipas nënës, kurrë nuk do të largohej me dëshirën e tij, duke lënë atë për gjithë këto vite në ankth. Kjo është historia e 38 vjeçarit nga Puradeci Bilal Hyko, dashurmi, që bëj thirrje edhe për këtë të ri. Kush ka informacion është i lutur të lidhet me studion e Emsonit Pajgjumit dhe pse dyshohet se Bilal Hyko mund të ndodhet ende në fshatrat e Tetovës, aty ku punon si çoban, por nuk i dim arsyet pse ai nuk telefonon në familjen e tij në Pogradec, e cila ka plot 13 vite që nuk i ka dëgjuar zërin. Nga Bilal Hyko do të kalojmë në një tjetër foto, në një tjetër person të humbur dhe do të jemi në Kavaj, do të jemi në kërkim të Joana Rushi, dashurmi. Shumish. Jeni duke parë foton e Joana Rushit, dashurmiq, ajo sot është 41 vjeç, por fatkeqësisht kur humbi kontaktet me familjen ka qenë 14 vjeç. Emitura ka dalë në oborrin e shtëpisë dhe nuk është kthyer më, dyshohet se një makinë ka mbërritur afër shtëpisë ku jetonte familja Rushi dhe ka marrë Joanën 14 vjeçare dhe nga ajo kohë kanë kaluar plot vite. Ajo sot i bie 41 vjeç që nuk dije se çfarë ka ndodhur me fatin e Joana Rushi dhe pse u dyshua se u trafikua drejt Italisë. Ndërkohë që ne do ndjekim në këtë moment materialin që ja kemi detyruar Joana Rushi dhe rikthehemi sërish në studio. Joana Rushi u zhduk në rrethana misterioze në vitin 1997 nga qyteti Kavajës. Ishte vetëm 14 vjeç kur datën e 30 qershorit të atij viti doli nga shtëpia për të mos u kthyer më. Ditën e zhdukjes, Joana ka pasur kontakt vetëm me një shoqe më të madhe në moshë se ajo, Valentina, që njëkohësisht e kishte edhe fëmijë. Nëna e Joanës, Iqbale, kur vuri re që vajza nuk po kthehej në shtëpi, nisi ta kërkojë në lagje brenda qytetit të Kavajës dhe më pas e denoncoi zhdukjen e së bijës në polici. Një muaj më vonë, Joana telefonon nga shtëpia e fëmijës Valentina dhe kërkon të flasë në mengul me nënën. Iqbale e kujton shumë mirë atë moment, ku i dëgjoi për herë të fundit zërin e së bijës. Joana i tregoi se ndodhej në Itali dhe i kërkoi numrin e tezës që ndodhej në Milano, pasi do shkonte tek ajo. Vetëm kaq mund të flasë me të bijën, pasi telefonata u shkëput. Nën Iqbale mësoi se vajza e saj nuk bëriti kurrë të tezja, dhe që prej asaj dite, ajo nuk ja ka dëgjuar zërin. Kanë kaluar plot 26 vite, dhe ende familjarët nuk kanë një lajm për fatin e Joanës. Nëna dyshon se vajza është trafikuar në shtetin italian, dhe kisht, në rëmbimin e saj ka fëmija e tyre, Valentina. Kjo është historia e Joana Rushi, dashurmi, që bëj thirrje edhe për këtë 41 vjeçare. E theksoj nëse është shëndoshe mirë, ndodhe diku i bie tjetër plot 41 vjeç. Kush ka informacion është i lutur të lidhet me studion e emisionit Pa Gjurmë, një histori që është trajtuar gjatë në studion live këtu në report. Nëna ka shprehur se i ka mbritur një informacion kohët e fundit se e bija e saj ndodhe në një burg në Itali e dënuar me shumë vite. Një informacion që ende nuk është verifikuar nga ana e familjes, por edhe nga ana jon si gazetar dhe pse jemi drejtuar tashmë ambasadës tonë në Rom për të bërë një verifikim me emrin Joana Rushi. Urojmë dhe shpresojmë që të zbardhet e vërteta e Joana Rushit. Mirë, do të kaloj te pasaporta e fundit televizive për ditën e sotme dhe do të jemi në Elbasan, do të jemi në kërkim të Agron Mahallës, një 49 vjeçar
parë i cili ka humbur kontaktet me familjen nga Larisa e Greqisë në Peskorrik të vitit të largët 1992 dhe nuk dije se çfarë ka ndodhur me fatin e Agron Mahallës që jeni duke parë tashmë në ekranin tuaj foton dhe të dhënat që ne kemi përgatitur. Por si humbja i kontaktet, çfarë ndodhi, çfarë mësoi familja, ndjeki materialin dhe rikthehemi. Agron Mahalla, nga fshati Molla i Cicërikut, është ky 27 vjeçar i cili kërkohet në studion e emisionit Pa Gjurmë nga familjarët e tij. Ai humbi gjurmën nga kozani i Larisës në Greqi, teksa bashkë me tre kushërinj dhe një bashkëfshatar kishin kaluar në këmbë nga pika kufitare e kapshticës. Ata janë ndaluar në vendin e quajtur Fillorin, ku kanë kaluar orët e vona të mbrëmjes në një pyll, ndërsa katër nga bashkëudhëtarët kanë hyrë për të fjetur në një godinë të braktisur. Ndërsa Agroni nuk ka pranuar. Nga frika se mos pikalsi nga policia, ai ka kërkuar të kalojë natën jashtë, ndërsa ai ka zënë gjumi pranë një mollare. Rreth orës 12 të natës, në zonë ka mbërritur policia, e cila ka kapur në këtë banesë 4 emigrantët shqiptar. Këta të fundit kthehen atje, pamundur të mësojnë se ku kishte përfunduar Agron Mahalla. Pikpyetje të mëdha ngrenë nga familjarët për zhdukjen e të riut, pasi të vetmi dëshmitar të asaj nate kanë dhënë dëshmi kontradiktore rreth ngjarjes, me dyshimin se atë natë janë dëgjuar edhe të shtëna me armë. Për 47 vjeçarin, i cili humbi gjurmët, kjo zonë nuk ishte e panjohur, pasi për të ishte hera e katërt që kalon të kufirin. Ajo u nis pa aprovimin e prindërve, por me garancinë që i dhan kushërinjt, se me të mbërritur, ai do fillon të punë të pronari tyre grek. Me të kthyer në Shqipëri, për 6 muaj me radhë, kushërinjt nuk dhan asnjë informacion familjarëve të Agronit për çfarë kishte ndodhur atë natë në mes të pyllit. Ata nuk pranuan t'i tregonin as vendin ku ndodhi ajo ngjarje dhe pse Gazmen Mahalla e ka kërkuar me insistim të di vendin ku zhduki vëllai i tij. Djali i familjes Mahalla u mungon të gjithëve, prindërve, 5 motrave dhe vëllait më të vogël, i cili ishte foshnjë ku Agroni u zhduk, dhe sot kërkon të gjejë e të njohë për herë të parë imazhin e tij. Kjo është e vetmja foto që familja disponon. Foto e shkrepur në vitin 1991, kur Agroni ishte vetëm një 16 vjeçar. Ju bëj thirrje edhe për Agron Mahallën, kush ka informacion është i lutur të lidhet me studion e emisionit Pa Gjurmë, dhe kështu ne bashkë kemi ardhur në fund edhe për mesditën e sot me dashurmi, që falenderoj që ndruat me mua deri në fund të programit. Bashkë miru pafshim.